të dëbora, ka dëbor edhe në Kolonjë, edhe në Maliqë, edhe në Korçë, edhe në Pustec, por edhe në Devol. Janë 8 borpastruse momentalisht të cilat janë në gatishmëri për të hapur akset rrugore nacionale, por jo vetëm, janë 2 borpastruse në Korçë, Voskopo, janë 2 borpastruse në aksin rrugor Korçë, fshat turistik të Dardhës, janë edhe 4 borpastruse, normalisht aty ku është edhe problematikat më të mëdha në Korçë, qafe qarit, e cila e lidh kshu edhe Ersekën, por edhe pikën më fundore të Leskovikut. Momentalisht në fakt nuk ka problematika, problematikat e vetme janë në energjinë elektrike, afro 300 familje në qarkun e Korçës janë pa energji elektrike për shkak të erës së fortë të ardhur bashkë me rreshtet e dendurat të borës, janë problematikat janë në Mollas, problematikat janë në Ersek, problematikat janë në Selenic, janë edhe në Leskovik. Ashtu si që e thatë sinoptikanët, parashikojnë që temperaturat të shkojnë deri në minus 12 gradë Celsius, temperaturat shumë të ulta këto, të paktën ditën e diel të hënë, por edhe të martë, pritet në fakt që të jenë temperaturat më të ulta në qarkun e Korçës, çka në fakt pritet që të cilin edhe problematika, duke rikujtuar kështu vitet e mëparshme, aty ku Korça, rrugicat kanë qenë të ngurta, ku edhe problemet ka pasur me qarkullimin rrugor, po është bërë pothuajse i pamundur qarkullimi edhe për këmbësorët, ku ka pasur kështu edhe fraktura dhe persona të cilat janë kanë shkuar drejt urgjencës së Korçës. Momentalisht nuk duhet hapur panik, sepse situata është qetë, por presim fakt edhe ditën e diel të hënë edhe të martë, atëherë kur do të jenë edhe temperaturat më të ulta në qark.